zhvillimet më të fundit. Do të nisim sot me protestën që pritet të marshojnë nga studentët sa i përket pajisjes së tyre me diploma. Janë pikërisht 315 studentë të cilët pritin të protestojnë ditën e sotme, ndërkohë në një farë forme kanë të drejtë duke llogaritur se disa prej tyre mund të kërkojnë edhe mundësinë e studimeve jashtë shtetit. Ndërkohë gazetaria jon Angela Celibashi do të na përcjell më shumë detaje e cila ndodhet tek rektorati. Angela, mirëmëngjes, pse ky ngërç në lidhje me diplomat? Përshëndetje Neida, studentët e ekonomikut, rreth 315 studentë kanë mbetur peng e një, si të thuash, mosmarrëveshje mes rektoratit dhe dekanatit të Universitetit e Ekonomikut, duke kërkuar kështu ditën e sotme që të pajisen me dokumentin e diplomës së ciklit master. Duhet të kujtojmë se rreth 10 ditë më parë këta studentë dorëzuan pranë rektoratit një kërkesë ku përmes së cilës kërkonin që të pajiseshin me dokumentin e diplomës, pasi mungesa e saj po i penalizonte edhe për shumë gjëra të tjera dhe për vijimsinë e studimeve të tyre apo edhe për oferta të ndryshme të punës. Ditën e sotme, në fakt, studentët kanë ndryshuar destinacion. Nuk do të jenë tek rektorati, por do të jenë tek dekanati, pra pranë fakultetit të tyre, duke kërkuar kështu projektit të fundit prej dekanatit që t'i pajis me diploma, pra të kryej procedurën e dorëzimit të emrave, ashtu siç procedura e kërkon dhe siç rektorati i Universitetit të Tiranës ka kërkuar prej institucionit përkatës. Pra, sipas procedurës, rektorati kërkon që emrat dhe numrat e matrikullimit të dërgohen nga dekanati tek rektorati në mënyrë që ky të bëj edhe dallimin apo kontrollin e emrave fillestar, pra atyre të dërguar dhe përfundimtar të emrave të cilët do të firmosin, për të cilët do të firmoset kështu edhe dokumenti për i cili provon përfundimin e ciklit të master të 315 studentëve. Dita e sotme, siç e theksova, do të jetë përqendruar nga studentët në dekanatin, pra në fakultetin ekonomik, ku do të kërkojnë nga dekani që të dorëzojë emrat e tyre sipas procedurës, pra fillimisht tek rektorati, edhe më pas të vijojë procedura në QSHA, edhe më pas të bëhet edhe firmosja e këtyre diplomave. Gjithsesi do të shihet më saktë sot në orën 9:30 se çfarë do të kërkojnë saktësisht studentët dhe cilat janë pikat të cilat ata do të kërkojnë nga dekanati i fakultetit të tyre në lidhje me diplomat e përfundimit të ciklit master. Angela, duket se ka një ngërç në lidhje me arsimin në vendin tonë, duke qenë se më herët kemi parë protesta të vazhdueshme edhe nga maturantët për provimin e gjuljetërsisë dhe vështirësinë që kishte teza në fjalë. Do doja të dija nëse do të ketë edhe një bashkim protestuesish, pra sa e madhe do të jetë edhe mbështetja e maturantëve kundrejt këtyre studentëve. Për rastin konkret nuk flasim për protesta aktualisht, në fakt flasim vetëm për një kërkesë drejtuar institucioneve përkatëse, pra fillimisht rektoratit të Universitetit të Tiranës, ndërsa ditën e sotme dekanatit. Por gjithsesi, studentët kanë deklaruar se në rast se nuk do të marrin një përgjigje në lidhje me kërkesën e tyre, pra nëse kërkesa e tyre nuk do të zgjidhet, atëherë ata do të ndjekin rrugën ligjore për ta zgjidhur sa më parë problemin e çështjes së diplomave. Gjithsesi, ata nuk përjashtojnë as tubimet apo edhe protestat, por vetëm në rast se problemi i tyre nuk do të marrë zgjidhje. Nuk mund të flasim ende për protesta të mëdha apo grupime protestash mes atyre të maturantëve dhe të studentëve. Gjithsesi janë çështje të arsimit parauniversitar apo edhe arsimit të lartë, të cilat prekin shoqërinë tonë, që prej gati shumë kohësh tashmë për të cilat në fakt ka patur edhe protesta, po për zhvillimet e fundit, për problemet e fundit nuk mund të themi ende nëse do të ketë protesta apo jo. Dita e sotme do të jetë një kërkesë ndaj dekanatit të fakultetit të ekonomikut. Angela, nuk e di nëse ka patur një reagim nga ana e dekanatit të shkollës së ekonomikut në lidhje me arsyen sepse nuk janë pajisur këto studentë me diplomat në fjalë. Në fakt ka një përplasje apo një mosmarrëveshje mes dekanatit dhe rektoratit. Ky i fundit në fakt kërkon që procedura e dorëzimit të emrave të studentëve të bëhet fillimisht në institucionin e rektoratit, më pas te QSHA-ja dhe qendra për shërbimin arsimor të dorëzojë emrat dhe matrikullimin tek rektorati, që ky i fundit më pas edhe t'i firmos. Por nga ana tjetër, dekanati deklaron se procedura të cilën ai ka ndjekur është e drejtë.
Dekanati ka shmangur kështu rektoratin për t'i dorëzuar emrat e studentëve dhe pret nga ky fundit që të firmos vetëm diplomat me emrat e studentëve, por gjithsesi do të pritet në fakt se çfarë do të vendosin ditën e sotme. Pra si të thuash, një përplasje e tillë mes të dy institucioneve ka sjell edhe këtë problem të studentëve, por duhet të kujtojmë që disa ditë më parë ka patur një reagim nga Ministria e Arsimit në lidhje me këtë çështje, e cila ka kërkuar nga rektori për të firmosur të gjitha emrat dhe të gjitha diplomat e 315 studentëve të Universitetit të Ekonomikut në mënyrë që ky ngërç të zgjidhet dhe në mënyrë që të mos ketë më probleme të tilla në radhët e studentëve. Pra, Angela, është njoftuar dekanati për një marshim të tillë të studentëve, duke qenë se bëhet fjalë për një numër të lartë protestuesish ditën e sotme, janë mbi 315 studentë. Janë 315 studentë të cilët nuk kanë marrë diplomat përfundimtare pra të ciklit të master, por nuk dihet sa do të jetë numri i tyre, mund të jetë një përfaqësi studentesh të cilët vinë dhe dorëzojnë një kërkesë pranë dekanatit, nuk mund të themi është një protestë, është vetëm një kërkesë që grupi i studentëve të ekonomikut do të bëjnë ndaj dekanatit. Ora 9:30 në fakt do të tregoj edhe më mirë se si do të veprojnë dhe se çfarë do të kërkojnë saktësisht studentët pikërisht nga dekanati, pra nga fakulteti i tyre. Kërkesa kryesore sigurisht është ajo e pajisjes me diplomën e ciklit master. E qartë, Angela, unë të falenderoj, do lidhemi sërish në rast se do të kemi zhvillime në lidhje me këtë marshim ditën e sotme dhe këtë kërkesë, le të themi, që i drejtohet dekanatit për pajisjen me diplomat. Falenderoj për informacionet, do të vijoj me të tjera zhvillime. Zgjedhjet në universitetet do të mbahen në datën 30 korrik, në një periudhë kur studentët dhe pedagogët kanë marrë pushimet e verës. Kandidatët e parë për rektor të Universitetit të Tiranës janë pedagogët Mimoza Hafizi dhe Artan Hoxha, ndërkohë që nuk ka ende një vendim nga ana e rektoratit aktual për të rikandiduar ose jo. Ministria e Arsimit ka vendosur datën e zgjedhjeve për universitetet në të gjithë vendin, procesi i cili sipas procedurës u shpall edhe nga rektorati i Universitetit të Tiranës. Kështu 30 korriku është caktuar data e mbajtjes së zgjedhjeve e menjëherë ka nisur procesi i shpalljes së kandidaturave. Rektori i Universitetit të Tiranës, Mynur Koni, duke sqaruar të gjitha procedurat për organet drejtuese në universitet, u shpreh se në proces pritet që të ketë një numër të ulët votuesish, si në radhët e studentëve ashtu edhe nga stafi pedagogjik për shkak të pandemisë. Situata në cilën ndodhemi penalizon në radhë të parë 2/3 e studentëve të Universitetit të Tiranës. Ka dhe një arsye tjetër që data në cilën është caktuar ka të bëjë një periudhë kohore kur nga mesi i korrikut e tutje, sipas detyrimeve që ka personeli akademik, planifikohet dhe leja e zakonshme vjetore. Menjëherë pas vendimit të Ministrisë së Arsimit për të nisur procesi i zgjedhjeve, studentët reaguan duke e konsideruar si një hap jo të drejtë. Është 1% e votave të studentave, kështu që nuk mendoj se është e drejtë. Shumica e studentëve nuk janë për momentin në fakultet. Nuk jam dakord me zhvillimin e zgjedhjeve në këtë periudhë. Dy kandidaturat e para për rektor në Universitetin e Tiranës deri tani janë Mimoza Hafizi dhe profesor Artan Hoxha. Ndërsa Koni shprehet se pasi të analizoj kandidaturat do të vendos nëse do të futet apo jo në garë. Dhe unë pres sfidantët dhe në momentin e dur, unë do bëj vlerësimet e mia dhe do shpreh qëndrimin tim përkatës nëse do të vazhdoj të kandidoj për këtë proces apo jo. Paraditjen e kësaj të mërkure, Hafizi ka shpallur kandidaturën e saj për rektore në Universitetin e Tiranës, ndërsa u shpreh me rezerva në lidhje me periudhën kur ky proces do të zhvillohet. Partia Demokratike ka cilësuar zgjedhjet e 30 korrikut në universitete antikushtetuese dhe kriminale, duke rrezikuar dhe jetën e pedagogëve dhe studentëve. Sipas ish deputetës Albana Vokshi, qeveria synon t'i shndërrojë ato në zgjedhje moniste për të mbuluar të besuarit e vet në krye të universiteteve. Zgjedhjet universitare janë ngjarja më domethënëse për demokracinë e universiteteve, por qeveria e Edi Ramës synon t'i shndërrojë ato në zgjedhje moniste për të emëruar më të besuarit në krye të fakulteteve dhe universiteteve, veçanërisht në Tiranë. Ai vën në rrezik shëndetin dhe jetën e studentëve dhe të pedagogëve, të cilët i thërret në një proces zgjedhor, në një kohë kur numrat e të prekurve nga COVID-19 dhe vatrat e infeksionit po rriten çdo ditë më shumë. Edi Rama kërkon të bëjë me universitetet
atë që bëri me zgjedhjet e 30 qershorit, të emëroj njerëzit e tij, duke eliminuar çdo mundësi për një garë të ndershme. Qeveria ka përjashtuar 75% të studentëve nga e drejta për të votuar dhe për të votuar. I shërben vetëm emërimit pa garë në krye të rektoratit të një shërbëtori të pushtetit, si Artan Hoxha, dekanit famëkeq të fakultetit juridik. Do të mbahet mend si dekani që futi pabesisht policinë në mjediset e universitetit për të rrahur studentët në kulmin e grevës së tyre. Ato që nuk e bëri dot Emiliano Shullazi 4 vjet më parë, nuk mund ta bëjë sot me një vendim antikushtetues Besa Shahini dhe Edi Rama. Kontrolli i lartë i shtetit ka kërkuar invertimin e teatrit kombëtar aty ku ishte dhe siç ishte. Pas auditimit të gjithë dokumentacioneve, vihet re se shkelja e ligjit në tjetërsim të qendrës historike, si dhe ndërhyrjes me qëllim dhënien e lejeve të ndërtimit në mënyrë urgjente. Audituesit kërkojnë korrigjimin e ligjeve në mënyrë profesionale dhe jo për të bërë fasad. Kontrolli i lartë i shtetit ka përfunduar analizën e të gjithë situatës që solli shembjen e teatrit kombëtar më datën 17 maj. Sipas deklaratës së këtij institucioni, në vitin 2000 është bërë shpallja ansambël monument kulture i aksit kryesor dhe qendrës historike të qytetit të Tiranës, ndërsa në vitin 2017 është miratuar shpallja e qendrës historike të qytetit të Tiranës dhe rregulloria për administrimin e kësaj qendre dhe të zonës së mbrojtur përreth saj. Këto VKM, thuhet në dokument, lejojnë vetëm ndërhyrje konservuese dhe restauruese, por jo shembje në zonën ku ndodhej teatri. Sipas kontrollit të lartë të shtetit, më datën 3 tetor 2018, janë përcaktuar kufijtë e qendrës historike të qytetit të Tiranës dhe zonat ku do të lejohen ndërtime të reja dhe zonat ku nuk lejohen ndërtime të reja. Në rezultatin e auditit, theksohet se me këtë VKM kanë ndryshuar kufijtë e qendrës historike të Tiranës, të cilat në mënyrë kontradiktore dhe të pavërtet fshehin ndryshimet reale për kufijtë e qendrës historike, në kundërshtim me ligjin për trashëgiminë kulturore dhe muzet. Madje në mënyrë të drejtë për drejtë, audituesit shprehen se ndryshimet reflektojnë kërkesat e Bashkisë së Tiranës për zhvillime të reja në territor dhe nuk bazohen në studime e vlerësime të mirëfillta për përcaktimin dhe mbrojtjen e vlerave historiko-kulturore të qendrës historike. Sa i përket rekomandimeve, KLSH-ja i bën thirrje Institutit të Monumenteve të Kulturës t'i kërkojë Këshillit të Ministrave dhe Bashkisë Tiranë rindërtimin e godinës së teatrit kombëtar në zonën ku ka qenë godina e mëparshme, në të njëjtin stil dhe pamje arkitektonike që ajo ka pasur, me të njëjtat volume dhe në të njëjtin projekt. Madje Institutit të Monumenteve të Kulturës në bashkëpunim me Ministrinë e Kulturës i kërkohet të marrë masat e menjëhershme dhe të hartoj propozimet përkatëse për ndryshimin e ligjeve. Nga auditimi u rekomandua që të merren masat e menjëhershme, që procesi i miratimit apo edhe nevoja e ndryshimit apo përcaktimit të kufive dhe koordinatave të qendrës historike të qytetit të Tiranës apo edhe qyteteve të tjera në vend, ti nështrohet një procesi të gjerë e të plot shqyrtimi dhe diskutimi, me argumente të qarta nga institucionet shtetërore të përfshira në proces. Vendimet, thuhet në raport, duhet të jenë të bazuara në argumente shkencore dhe specifika profesionale, duke mos shërbyer si fasad, për të justifikuar veprimet e njëanshme të institucioneve, që mund të cënojnë në mënyrë të pariparueshme qendrat historike të vendit ton, në këtë rast Bashkia e Tiranës apo edhe Këshilli i Ministrave. Pandemia, por edhe negociatat me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut do të jenë prioriteti i Gjermanisë në 6 muajt e kryesimit të Këshillit Evropian. Nga sot, Gjermania merr kryesimin duke patur Kroacinë, por edhe duke parashikuar angazhimin për negociatat me 2 vendet në 6 muajin të dytë të vitit. Ndërkohë do të shkojmë në një konferencë dhe mbledhje online për krimin. Në luftën kundër kriminalitetit, në bazë të ligjit për organizimin dhe funksionimin e prokurorisë, Ministri i Drejtësisë do të paraqesë sot para prokurorëve rekomandimet prioritare, të cilat janë në këtë dokument. E nderuar zonja Ministri i Drejtësisë, po jap fjalën për të paraqitur
një përmbledhje të rekomandimeve të cilat janë në dokumentin e Këshillit të Ministrave përpara prokurorëve. Pastaj ndryjim nga ana ime do të bëhen vlerësimet në lidhje me këtë raport, ashtu si dhe nga zoti Kraja dhe përfaqësuesja e Këshillit të Lartë të Prokurorisë zonja Cami. Përshëndetje të gjithëve, i nderuar prokuror i përgjithshëm zoti Çela, i nderuar drejtues i prokurorisë posaçme zoti Kraja, e nderuar zonja Cami, anëtare e Këshillit të Lartë Prokurorisë, e nderuar zonja Lakomi, drejtues e misionit Oddat, të nderuar drejtues të prokurorëve. Kam nderin të marr pjesë në këtë mbledhje të rëndësishme të institucionit të prokurorisë si ministër drejtësie përpara jush për të prezantuar rekomandimet prioritare në luftën kundër kriminalitetit. Jam e ndërgjegjshme se momenti në cilën gjendemi dhe në cilën vepron prokuroria sot është një moment delikat dhe i vështirë për shkak të shtrirjes së gjerë të efekteve të zbatimit të reformës në drejtësi. Dhe vettingu është ende në proces, institucionet e drejtësisë janë ende në plotësim me sipër, dhe kjo padyshim shkakton ngarkesë të madhe pune dhe pasiguri në ushtrimin e detyrave të përditshme. Por nuk duhet harrojmë transformimin rrënjësor që ka pësuar fizionomia e institucionit prokurorisë dhe të bëjmë një bilanc real të rezultateve të arritura deri më sot. Nga viti kaluar janë bërë një sër hapash përpara për të realizuar një sistem drejtësie funksional dhe efikas në realizimin e objektivave. Vetë prania në këtë mbledhje për herë të parë e drejtuesit të ri të prokurorisë posaçme, të cilit së bashku me strukturën i uroj suksese në këtë vit të parë pune dhe sfidash, është tregues edhe një herët dëshmi e progresit pandalshëm të reformës në drejtësi. Prokuroria posaçme është tashmë tërësisht funksionale me më shumë se 10 prokurorë, ndërkohë që së shpejti pritet emërimi i drejtuesit të Byros Kombëtare të Hetimit e mëtej plotësimi i organikës së zyrës. Në krahasim me situatën e 3 vite më parë, institucioni i prokurorisë është futur në një shtrat të ri kushtetues dhe ligjor, që garanton emërime cilësore, karrierë transparente dhe meritokratike dhe pavarësinë e çdo prokurori në trajtimin dhe vendimarrjen e çështjes. Tashmë nderi dhe detyrimet janë tërësisht tuajat, janë tërësisht të çdo prokurori. Shumë çka varet tashmë nga angazhimi, përkushtimi dhe profesionalizmi i gjithë secilit në kryerjen e kësaj detyre, që është njëkohësisht edhe mision. Ka një koha që pavarësia e secilit prokuror, thelbësore për një trajtim të pandikuar çështjeve konkrete, të shoqërohet më me shumë proaktivitet, përgjegjësi dhe llogaridhënie të prokurorëve, që është faqe tjetër të njëjtës medalje. Qeveria ka mbështetur dhe do të vazhdojë të mbështesë strukturën e prokurorisë në të gjitha përpjekjet e saj vetëformuese, me qëllim modernizimin e mjeteve të hetimit dhe sistemeve të regjistrimit të çështjeve penale, sigurimin e stafit nevojshëm administrativ, por njëkohësisht edhe rritjen e profesionalizmit të prokurorëve. Por prokuroria duhet të di të përgjigjet nevojave dhe pritshmërive të qytetarëve për drejtësi. Kur flasim për drejtësi, flasim për autoritetin dhe besueshmërinë e shtetit ndaj qytetarëve të tij, si rezultat i kujdesit që tregon ndaj të drejtave të tyre, duke kontribuar në këtë mënyrë në mbrojtjen e demokracisë. Shqiptarët sot presin përgjigje të shpejta nga prokuroria. Pas varritje dhe sorollatje, me muaj me vite, presin që prokuroria të mos mbyll syt përpara veprave penale, apo akoma më keq të bëhet palë me kriminalin, siç mund kemi vënë re në disa raste kohë të fundit. Presin që prokuroria të mos pushoj apo mos filloj çështje në kundërshtim të hapur me ligjin dhe provat. Presin me pak fjalë drejtësinë e re. Dhe jemi në një proces shumë të rëndësishëm gjithashtu në kuadrin e integrimit evropian, ku rezultatet e zbatimit të reformës në drejtësi janë kyçe për suksesin e këtij procesi. Dhe duke mbajtur parasysh rekomandimet e adresuara nga Komisioni Evropian, si dhe nevojat dhe pritshmëritë e qytetarëve në luftën për drejtësi, qeveria i ka orientuar rekomandimet e këtij viti në 5 drejtime kryesore për luftën kundër kriminalitetit. Këto rekomandime i përcillen organit të prokurorisë në ushtrim të përgjegjësisë shtetërore të Këshillit të Ministrave dhe Ministrisë së Drejtësisë, për ndjekjen dhe realizimin e politikës së përgjithshme në fushën e drejtësisë dhe në respektim të parimit themelor të kontrollit dhe ekuilibrimit reciprok të pushteteve.
Përmes prokurorit përgjithshëm, këto rekomandime i drejtohen të gjitha prokurorive të të gjitha shkallëve, por padyshim tashmë e strukturuar ndryshe edhe prokurorisë posaçme, e cila ka një peshë dhe përgjegjësi të madhe në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Drejtimet kryesore në cilat në fokusohen rekomandimet prioritare që Këshilli i Ministrave adreson për të ndjekur nga institucioni prokurorisë në luftën kundër kriminalitetit për vitin 2020, ashtu siç thash, janë në 5 drejtime. Drejtimi i parë është garantimi i pavarësisë dhe përgjegjëshmërisë së prokurorit. Krijimi i një organi të ndjekjes penale të pavarur dhe të paanshëm është një nga parimet kryesore të një sistemi drejtësie efektiv dhe një parim thelbësor i procesit penal. Pavarësia dhe paanshmëria janë jo vetëm një kërkesë bazë për ekzistencën e procesit penal, por ka një rol të rëndësishëm për gjithë sistemin e drejtësisë penale. Pasi fillimi i hetimit dhe ndjekja në tërësi e të gjithë procesit në zbatim rigoros të legjislacionit me profesionalizëm dhe objektivitet, ndihmon në luftën kundër kriminalitetit dhe vënien përpara përgjegjësisë të autorëve të veprave penale. Ashtu siç thash, krijimi i prokurorisë posaçme përbën një gur themeli në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, veçanërisht korrupsionin e zyrtarëve të lartë, problematikë e cila gjithashtu përbën sfidën për progresin e Shqipërisë drejt integrimit në Bashkimin Evropian. Në këto kushte, me konstituimin dhe fillimin e funksionimit të prokurorisë posaçme, lind nevoja për konsolidimin e raportit ndërinstitucional me prokuroritë e rretheve, lidhur me identifikimin e kompetencës materiale, kalimin e kompetencës midis prokurorive, me synimin e garantimit të efektivitetit të hetimit dhe vënien përpara përgjegjësisë së autorëve të tyre. Reforma në sistemin e drejtësisë garanton pavarësinë e prokurorit gjatë ushtrimit të detyrës. Megjithatë, kjo reformë të centralizimit të sistemit të prokurorisë dhe forcimit të pavarësisë së prokurorit ka parashikuar dhe krijimin e mekanizmave të kontrollit disiplinor. Për këtë arsye, në këtë drejtim të parë, qeveria ka rekomanduar të merren masat për respektimin e standardeve etike dhe profesionale në zbatim të kuadrit ligjor për përgjegjësinë disiplinore, në funksion të forcimit të integritetit, eficiencës dhe përgjegjëshmërisë krahas pavarësisë së prokurorit. Ka rekomanduar gjithashtu forcimin e rolit aktiv të prokurorit në hetimin paraprak në funksion të shtimit të rasteve të hetimit të filluara kryesisht. Rekomandon rritjen e në drejtimin e policisë gjyqësore me qëllim rritjen e efektivitetit dhe llogaridhënien e strukturave të policisë gjyqësore, marrjen e masave për garantimin e paanshmërisë dhe shmangjen e çdo lloji influence ose ndikimi ndaj prokurorit, ashtu si dhe forcimin e mekanizmave të kontrollit dhe llogaridhënies së prokurorëve. Por një rol të rëndësishëm luan padyshim edhe ngritja e kapaciteteve dhe trajnimeve për specializimin e prokurorëve, prandaj në këtë drejtim të parë është rekomanduar nga qeveria edhe ky rekomandim. Drejtimi i dytë është lufta kundër korrupsionit. Tashmë dihet që lufta kundër korrupsionit mbetet një nga sfidat kryesore edhe për vitin 2020 për garantimin e pavarësisë së institucioneve dhe organeve publike, zhvillimin ekonomik dhe zhvillimin shoqëror të Shqipërisë. Finalizimi i integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian mund të arrihet vetëm duke vendosur një standard të lartë në luftën kundër korrupsionit, dhe jo vetëm si ministre drejtësisë, por edhe në cilësinë e koordinatorit kombëtar antikorrupsion, si një përgjegjësi në nivel kombëtar për luftën kundër korrupsionit, një sër rekomandimesh drejtuar organit prokurorisë lidhen me masat që duhet merren në hetimin e veprave penale të korrupsionit. Fillimi i funksionimit dhe efektiviteti i prokurorisë posaçme përbën padyshim edhe në këtë drejtim një rol të padiskutueshëm në fushat e ndëshkimit të korrupsionit të zyrtarëve të lartë, por dhe në gjyqësor, veçanërisht atyre që referohen nga komisionet e vettingut, sekuestrimin dhe konfiskimin e të ardhurave me origjinë kriminale, aseteve kriminale, apo çdo lloj pasurie të pajustifikuar si pasojë e korrupsionit, me qëllim rikthimin e besimit të publikut tek drejtësia. Gjithashtu, krijimi dhe funksionimi i Byrosë Kombëtare të Hetimit përbën një hallk shumë të rëndësishme në luftën kundër korrupsionit, si një njësi e posaçme dhe e specializuar për hetimin e veprave penale në këtë fushë. Dhe nisur dhe nga problematikat e vitit kaluar ku Ministria e Drejtësisë fale dhe raportimit nga prokurori i përgjithshëm, por dhe adresimit të një sër rekomandimeve
të partnerëve ndërkombëtar, të institucioneve ndërkombëtare, ka rekomanduar për vitin 2020 disa nën rekomandime për sa i përket luftës kundër korrupsionit. E para ka të bëjë me rritjen e numrit dhe cilësisë së hetimeve për veprat penale në fushën e korrupsionit sipas kompetencës lëndore. E theksoi padyshim për shkak të këtij strukturimi të ri të institucionit të prokurisë. Shtimin e numrit të hetimeve proaktive dhe numrit të rasteve të përdorimit të metodave speciale të hetimit për këto vepra penale, shtimin e numrit të hetimeve për veprat penale në fushën e korrupsionit të zyrtarëve të lartë nga prokuria e posaçme, në bashkëpunim me agjensitë e tjera ligjzbatuese, lidhur me asetet e sekuestruara dhe konfiskuara, rezulton se raporti i kërkesave për sekuestrim apo konfiskim vijon të mos jetë në nivelet e kërkuara në raport me numrin e procedimeve penale të regjistruara për veprat penale të korrupsionit, megjithatë vlen të përmendet se gjatë vitit 2019 ka patur raste të hetimit dhe dënimit të zyrtarëve të lartë, por pavarësisht saj është rekomanduar për vitin 2020 shtimi i numrit të hetimeve sistematike pasurore dhe hetimit për veprat penale që gjenerojnë produkte apo të ardhura, si dhe shtimi i aseteve të sekuestruara dhe konfiskuara. Njëkohësisht rekomandohet përmirësimi i cilësisë së mbajtjes të dhënave për veprat penale në fushën e korrupsionit, një kërkesë dhe rekomandim gjithashtu edhe i Bashkimit Evropian. Rekomandohet forcimi i bashkëpunimit në rritjen e numrit dhe cilësisë së hetimeve për rastet e referuara nga task forca ndërinstitucionale antikorrupsion, dhe gjithashtu në drejtim të luftës kundër korrupsionit rekomandohet një koordinim dhe bashkëpunim më i mirë me prokurinë e posaçme për sa i përket hetimeve proaktive pasurore dhe financiare, veçanërisht për rastet që lidhen me vepra penale në fushën e korrupsionit në nivelet të larta të politikës apo të administratës publike. Drejtimi i tretë është lufta kundër krimit të organizuar. Tashmë dihet krimi i organizuar ka qenë një shqetësim i viteve të fundit jo vetëm për shtetin shqiptar, por dhe me gjërë. Ndaj lufta ndaj krimit të organizuar është një ndër prioritetet kyçe të qeverisë, pikë së pari si një detyrim i gjithëve ne, ndaj qytetarëve shqiptar, por edhe si një ndër rekomandimet kryesore të Bashkimit Evropian dhe të gjithë partnerëve ndërkombëtar. Krimi i prokurisë posaçme synon të forcojë luftën kundër formave të bashkëpunimit kriminal, me qëllim vënien përpara përgjegjësisë së pjesëmarrësve në këto organizatë dhe garantimin e sigurisë dhe rendit publik. Ndaj është rekomanduar forcimi i bashkëpunimit midis institucioneve ligjzbatuese dhe rritja e mëtejshme e bashkëpunimit me organizatat rajonale dhe ndërkombëtare në drejtim të luftës kundër krimit të organizuar, pastrimit parave dhe terrorizmit për të luftuar këtë fenomen kriminal. Duke mbajtur në konsiderat disa problematika që vijnë edhe nga kontrolli i lishmërisë nga Ministria e Drejtësisë të veprimtarive të profesioneve të lira, është rekomanduar rritja e rasteve hetimore në pastrimin e parave, duke u përshëndruar edhe tek palët e treta të përfshira në aktivitet, siç janë noterë përmbarues apo dhe nga vetë subjektet raportuese. Rekomandohet gjithashtu krijimi i një sistemi statistikor të monitorimit të çështjeve të pastrimit të parave. Rekomandohet rritja e numrit dhe cilësisë së hetimeve për veprën penale të pastrimit të produkteve dhe ato të pastrimit parave, si dhe përdorimin e teknikave speciale të hetimit. Një prioritet i qeverisë shqiptare vijon të jetë edhe lufta kundër kultivimit të bimëve narkotike dhe trafikut të drogave të ndryshme, si nga drejtimet ku është fokusuar lufta kundër krimit të organizuar. Suksesi i institucioneve dhe strukturave të ngarkuara me parandalimin dhe goditjen e fenomenit të kultivimit dhe përdorimit të kanabisit në vend matet me identifikimin, zbulimin, ndalimin dhe vënien përpara drejtësisë të financuesve dhe drejtuesve të grupeve dhe rrjeteve kriminale. Padyshim dihet që dobësimi i financave të rrjeteve kriminale të krimit të organizuar dhe terrorizmit nëpërmjet sekuestrimit dhe konfiskimit të pasurive dhe të ardhura përfituara nga aktiviteti kriminal është po ashtu një drejtim tjetër kryesor ku duhet të fokusohet lufta kundër krimit të organizuar, duke zbatuar drejt kuadrin ligjor mbi sekuestrimin dhe konfiskimin e të ardhurave kriminale. Vijon të jetë prioritet forcimi i kapaciteteve në hetimin financiar
si pjesë përbërëse e hetimit penal të përgjithshëm, identifikimin e sfidave dhe mënyrës së adresimit të sistemeve informale të qarkullimit parave, rekomandim i përcjell gjithashtu edhe nga Manival dhe Komisioni Evropian. Në rekomandimet e adresuara në këtë drejtim të tretë, gjithashtu është ritheksuar nevoja për bashkëpunim të prokurisë posaçme me Policinë e Shtetit dhe OFL-n për zbatimin e objektit dhe qëllimin e ligjit për masat parandaluese në kuadër të luftës kundër terrorizmit, krimit organizuar, krimeve të rënda, por njëkohësisht edhe bashkëpunimit me agjensitë ligjzbatuese rajonale dhe ndërkombëtare për veprat penale që lidhen sidomos me trafikimin e narkotikëve, pastrimit parave, financimin e terrorizmit, trafikimin e qenieve njerëzore e tjerë. Një drejtim i katërt në të cilën janë adresuar rekomandimet është respektimi i të drejtave të njerëzit. Respektimi i drejtave të njerëzit është padyshim një prioritet tjetër i rëndësishëm i qeverisë shqiptare, ku të veçantë te grupet më të dobta të shoqërisë, dhe për këtë arsye janë dhënë një sër rekomandimesh lidhur me rritjen e kërkesave për dënime alternative për autor me rrezikshmëri të ulët shoqërore, për zbatimin e drejtë të kodit penal për të miturit me qëllim trajtimin e të miturit në kontakt me organet drejtësisë në zbatim të legjislacionit. Është rekomanduar ashpërsimi i masave të sigurimit dhe masave të dënimit për veprat me natyrë gjinore dhe diskriminuese, si dhe për rastet e keqtrajtimit, abuzimit, shfrytëzimit dhe trafikimit të fëmijëve. Ndërkohë, dhuna në familje ka qenë dhe është gjithashtu një nga drejtimet ku ne si qeveri kemi fokusuar punën tonë nëpërmjet programeve, iniciativave dhe strategjive për adresimin më të mirë të rasteve të dhunës në familje, por pavarësisht saj ka një sër problematikash dhe për këtë arsye një ndër rekomandimet e përsëritura drejtuar institucionit të prokurisë ka të bëjë me ashpërsimin e masave ndaj kësaj vepre penale, duke ndërmarrë edhe nisma ligjore të cilat janë bërë së fundmi, por do duhet padyshim të kenë një zbatim më të mirë lidhur me ashpërsimin e dënimeve të përfshira në ndryshimet e fundit të kodit penal. Sërish mbetet prioritet dhe rekomandohet jo vetëm ashpërsimi, por dhe rritja e cilësisë të timit dhe kujdesi që institucioni prokurisë apo prokurorët do duhet të kenë në drejtim të mos ndryshimit të klasifikimit të veprave të tilla në vepra të tjera që përmban kodi penal. Gjithashtu rekomandohet ashpërsimi masave të sigurimit dhe masave të dënimit për veprat me natyrë gjinore, seksuale dhe diskriminuese, duke mbajtur në konsiderat jo vetëm rastet e fundit, por njëkohësisht duke parë që ka nevojë më shumë për sa i përket edhe cilësisë së hetimit të kryer nga prokuroria. Drejtimi i fundit në cilën qeveria ka adresuar rekomandimet e saj është bashkëpunimi ndërinstitucional. Bashkëpunimi ndërinstitucional dhe ai ndërkombëtar nëpërmjet agjensive ligjzbatuese ndikon drejt për drejt në rritjen e efektivitetit të hetimeve ndaj grupeve të strukturuara kriminale dhe ju e dini mjaft mirë që është një premisë bazë për suksesin e veprimtarisë së institucionit prokurisë lidhur me hetimin dhe goditjen e kriminalitetit. Lufta ndaj grupeve të strukturuara kriminale, organizatave kriminale apo terroriste është më e lehtë dhe premisat për të pasur sukses janë më të mëdha në rastet kur organet ligjzbatuese bashkëpunojnë me njëra tjetrën. Bashkëpunimi i organeve të hetimit me ILDKP-in, KLSH-n, Drejtorinë për Parandalimit, Pastrimit, kadastrën apo dhe subjekte private të tillë, bankat, firmat e ndërtimit, agjensitë e pasurive të paluajtshme, është një parakusht për suksesin e luftës kundër kriminalitetit, sepse padyshim janë burimet kryesore të hetimit të institucionit prokurisë në këto vepra penale. Shumë i rëndësishëm është dhe bashkëpunimi ndërkombëtar me agjensitë analoge, sidomos për veprat penale me natyrë ndërkombëtare si terrorizmi, krimi organizuar, krimi ndërkufitar, parandalimi i krimeve kompjuterike, të përdorura për pastrimin e të ardhurave nga aktivitetet kriminale në përgjithësi, por dhe ato për financimin e terrorizmit, si dhe bashkëpunimet e posaçme për personat që i fshihen drejtësisë. Dhe gjithashtu grupet hetimore të përbashkëta është rekomanduar të rriten,
duke mbajtur në konsiderat edhe rezultatet e suksesshme që kanë sjell këto grupet përbashkëta hetimore në bashkëpunim padyshim edhe me institucione ndërkombëtare, ashtu siç është edhe ku ne së fundmi kemi aderuar për përcaktimin edhe emërimin e prokurorit shqiptar që do të përfaqësojë shtetin shqiptar në Hag. Qeveria shqiptare do të vijojë të jap gjithë mbështetjen e nevojshme si në drejtim të kuadrit ligjor dhe atij infrastrukturor, por njëkohësisht kërkon angazhimin maksimal të gjithë institucioneve ligjzbatuese në marrjen e masave për luftën kundër korrupsionit, goditjen e krimit të organizuar në të gjitha format e tij, intensifikimin e luftës kundër terrorizmit dhe krimit ndërkombëtar, gjithmonë në respekt të lirive, të drejtave të individit, barazinë e shtetasve përpara ligjit, por njëkohësisht edhe për plotësimin e angazhimeve tona në planin ndërkombëtar. Mbas u zgjata pak shumë, por do doja që t'ua adresoja drejt për drejt ashtu siç në fakt është zakoni, ku njërë në vit Ministri i Drejtësisë prezanton rekomandimet tek të gjithë drejtuesit e prokurorive padyshim dhe përpara prokurorit përgjithshëm, por për shkak të situatës na u desh të ndryshonin formatin dhe të jemi në formatin online, por gjithsesi në fund të këtij takimi më lejoni të falenderoj edhe një herë prokurorin e përgjithshëm për organizimin e këtij takimi dhe inkurajoj secilin drejtues në kapërcimin e të gjitha sfidave që kemi përpara bashkarisht, duke ju garantuar mbështetjen maksimale lidhur me arritjen e rezultateve pozitive në luftën kundër kriminalitetit, si një obligim i të gjithëve ne, i të gjithë aktorëve për të arritur këto prioritete për qytetarët. Faleminderit. Por kjo që unë do lexoj sot është e dakordsuar dhe është zëri i të gjithë studentëve të Fakultetit Ekonomik me këtë problematikë. Fakultetit ton për zgjidhja. Sot në dyert e fakultetit jemi sërish ne, studentët tuaj, këtë herë për të kërkuar nga dekanati zgjidhjen sa i takon kartonit ton të diplomës. Ne duam kartonin e diplomës, atë kartonin që kurorëzon 2 vjeçarin ton të studimeve, 2 vjeçarin e sakrificave, mundit dhe lodhjes son. Pothuajse një vit që presim. Tashmë ka ardhur koha që ne të marrim atë që na takon me të drejtë, vetëm kartonin e diplomës, dhe nuk jemi të gatshëm të presim më. Jemi sot këtu për t'ju kërkuar një zëri, dërgimin e listave emrore me të dhënat tona të regjistrimit në një program master, qoftë ky shkencor apo profesional, për matrikullim rektoratit të Universitetit të Tiranës, si mundësia e zgjidhjes përfundimtare të problematikës son. Unë, së bashku me 314 studentë të tjerë, i bëj thirrje dekanit të Fakultetit Ekonomik Universitetit të Tiranës, profesor Dhori Kules, që të na pranoj sot në një tryezë të përbashkët për të përgatitur listat tona emrore me të dhënat e regjistrimit që nga tetori vitit 2017 për matrikullim dhe t'i dërgojmë së bashku në rektoratin Universitetit të Tiranës. Ne nuk kërkojmë asgjë tjetër. Nëse rektori i Universitetit të Tiranës ka një tek të tillë, le t'ja plotsojmë përsa kohë nuk ka një rrugëzgjidhje tjetër. Dhe kjo tek mund të plotësohet vetëm nga ju, profesor Dhori Kule. Ne jemi sot këtu për t'i dhënë fund pritjes dhe për të marrë atë që na takon me të drejtë, kartonin ton të diplomës. Ju lutem, bëhuni pjesë e jona dhe le t'i japim zgjidhje problematikës son një herë e përgjithmonë, studentët tuaj. Kush ju pret në takim sot? Në fakt, ne tani do shkojmë të dorëzojmë pranë godinës kur gjenden dhe zyrat e dekanatit të fakultetit këtë kërkesë për të pritur më pas përgjigjen. Ne kemi dëshirë të na ulë në tryezë dekani Fakultetit Ekonomik, pasi ne konsiderojmë dekanatin tashmë prindrit tanë dhe janë ato të cilët duhet t'i japin zgjidhje një herë e mirë kësaj situate të krijuar të paprecedent dhe që shkert me të dyja këmbët të drejtën e studentit që është kartoni i diplomës. Ne do
merrni një përgjigje nga dekani i fakultetit tuaj, nëse ai sërish do të refuzojë që t'i dërgojë listat në rektorat. Unë në fakt kam qenë konsistente edhe me përgjigjet e mia, kjo për qenë fair dhe për qenë e drejtë me fjalën që më është besuar sot. Ne gjithmonë kemi vendosur së bashku, në fakt edhe ne ndjejmë keqardhje dhe jemi vërtet shumë të lodhur pasi po kërkojmë një karton diplome dhe po mbetemi në mes të institucioneve. Gjithsesi, nëse dekani i Fakultetit Ekonomik, që unë jam shumë besim plot dhe gjithë studentët, do na pres në këtë tryezë sot, ne kërkojmë edhe ndërmjetësimin nga një përfaqësi e Ministrisë së Arsimit për të mbikëqyrë të gjithë procesin që këtë herë të jetë korrekt dhe të mos kemi pretendime të reja nga ana e Rektoratit të Universitetit të Tiranës sa i takon këtyre listave. Nga disa studentë është përmendur data 8 korrik si datë ultimatumi për të drejtuar në pas gjykatës administrative me këtë çështje. Nëse nuk do të ketë një përgjigje, do drejtohen në gjykatën administrative pa vërtetuar një zgjedhje dokumentare? Kjo është një mundësi që nuk përjashton mundësitë e zgjedhjes, por mos harrojmë që edhe gjykata administrative të merr një periudhë kohe relativisht të gjatë, nga 3 deri në 5 vite, që në kupton unë të jem 30 vjeç kur të marr një karton diplome që i përket studimeve të mia master, nuk e përjashtojmë, janë të pak ndoshta studentët që do kenë edhe kapacitetin material monetar për ta përballuar. Gjithsesi, ajo që neve synojmë së pari, kjo mbetet një zgjidhje e fundit. Ajo që neve synojmë së pari është të marrim këtë tyrezë sot dhe të zgjidhim problematikën që kemi. Mund të adresohemi tani drejt godinës për të përcjell kërkesën dhe për të pritur përgjigjen e dekanit. Kemi ndjekur pra edhe përfaqësuesen e studentëve, ndërkohë gazetaria jon Angela Celibashi ndodhet aty për të na dhënë më shumë detaje dhe për të na qartësuar më shumë të gjithë sensin e kësaj situate. Angela, përshëndetje, të lutem na njofto edhe për zhvillimet më të fundit në lidhje me këtë marshim apo kërkesë që i është prezantuar dekanatit në lidhje me pajisjen me diploma të nxënësve të Fakultetit Ekonomik. Përshëndetje Nejda, si që dëgjuam në fakt, studentët e ekonomikut, 315 studentë e ekonomikut, sot i drejtohen dekanatit të Fakultetit Ekonomik për të pajisur kështu me kartonin e diplomës, për të cilin thonë se kanë gati një vit që e presin dhe nuk kanë marrë ende një përgjigje apo një zgjidhje në lidhje me shqetësimin e tyre. Aktualisht kërkesa do të depozitohet në dekanatin e fakultetit për të pritur kështu më pas edhe një tryezë diskutimi me pikërisht me institucionin e dekanatit të këtij fakulteti. Pak më parë ata kanë marrë edhe një përgjigje nga ana e rektoratit të Universitetit të Tiranës, i cili tregohet përsëri i bindur edhe që do bëj takimin tani me studentët për të sqaruar gjithçka. Po, bile edhe në qoftë se gjem në hapësirë të vini direkt aty në komunikim. Brenda, po, do t'i fusë salla të sqaroj. Faleminderit. Atëherë Nejda, si që dëgjuam, do të ketë edhe një takim me studentëve dhe dekanatit për të patur edhe për të marrë kështu një përgjigje në lidhje me të gjithë problematikën dhe shqetësimin e studentëve, 315 studentëve që presin për gati një vit për të pajisur me kartonin e diplomës. Gjithsesi, siç po e thosha edhe pak më parë, nga ana e rektoratit është kërkuar që lista e emrave të studentëve të dërgohet sipas procedurës të cilën ky institucion e konsideron të drejtë dhe në bazë të ligjit. Pra duhet jetë fillimisht rektorati i cili duhet të dërgohen kështu, në cilin duhet të dërgohen kështu lista emrore e studentëve dhe më pas të pajisen me numër matrikullimi dhe në fund fare të bëhet firmosja e këtyre kartonëve nga ana e rektoratit. Vetëm në këtë mënyrë ata mund të pajisen me kartonin e diplomës, edhe kjo në fakt është kërkesa e vetme dhe zgjidhja e vetme siç pretendon rektorati në lidhje me problemin e studentëve të ekonomikut. Do të presim vetëm pak minuta, të shpresojmë të zgjas pak dhe të marrin një përgjigje të shpejtë për problemin e tyre në mënyrë që e gjithë kjo problematikë e cila po bën gati një vit tashmë të marrë një zgjidhje. Angela, duke qenë se dëgjuam pak më parë edhe fjalën e njërës prej përfaqësuesve të këtyre studentëve dhe pra duke qartë edhe indinjata e studentëve, sa janë konkretisht në numër këta studentë të cilët ka nevojë për pajisjen me diploma në Fakultetin Ekonomik dhe sa janë prezent ditën e sotme në këtë protestë?
janë 315 studentë që kërkojnë të pajisen me kartonin e diplomës. Aktualisht janë vetëm një përfaqësi e vogël e studentëve të ekonomikut, të cilët kërkojnë takim me dekanatin e fakultetit, gjithashtu ata kërkojnë edhe një takim në fakt me një përfaqësi nga Ministria e Arsimit. Në këto momente duhet edhe të shkojmë në ambientet e brendshme të dekanatit për të parë edhe për të ndjekur më nga afër në fakt edhe zhvillimet e fundit edhe në lidhje me takimin apo atë se çfarë do të vendoset pikërisht nga kjo tryezë diskutimi mes studentëve dhe dekanatit. Angela, duke qenë se kemi edhe një numër të lartë pra të këtyre studentëve që janë në kërkim të drejtës së tyre, duke qenë se llogarisim edhe faktin se disa prej tyre mund të drejtohen për të vjuar studimet e tyre jashtë vendit, kanë patur më parë komunikim me rektoratin apo me dekanin, duke qenë se ka edhe një përplasje mes këtyre të fundit? Sigurisht komunikimi ka qenë mes tyre dhe lihet sigurisht përgjegjësia qoftë nga dekanati e rektoratit dhe ana sjelltas, gjithsesi studentët kërkojnë që të marrin zgjidhje. Në këto momente në fakt duhet që të futemi brenda për të ndjekur diskutimin e studentëve dhe të dekanatit, do të lidhemi për pak më vonë nëse do të jetë e mundur për të diskutuar dhe për të folur në lidhje me këtë çështje. Ka filluar takimi, kështu që duhet ta ndjekim atë nga afër se çfarë po diskutohet. Patjetër, Angela, do lidhemi sërish në rast se do të kemi zhvillime të tjera, ndërkohë në këto momente do të shkojmë sërish tek lufta ndaj krimit në mbledhjen online. Për bashkëpunimin, unë shpresoj se mbështetja e Këshillit Ministrave do të jetë e plotë dhe vazhdueshme në veprimtarinë e prokurorisë përgjatë këtij viti, ashtu si në të kohë sistemi i prokurorisë do të ushtrojë me përgjegjësi funksionet e veta kushtetuese, duke ndjekur me profesionalizëm prioritetet që ka vendi luftën ndaj kriminalitetit. Do doja tani t'ja jepja fjalën drejtuesit të prokurorisë së posaçme, zotit Kraja, për të dhënë dhe ai disa konsiderata lidhje me rekomandimet prioritare të Këshillit Ministrave për vitin 2020. Faleminderit zoti prokuror i përgjithshëm. Nderuar zonja ministre, nderuar zoti prokuror i përgjithshëm, nderuar zonja Cami e Këshillit Lart Prokurorisë, të nderuar kolegë, drejtues prokurorive të rrethave gjyqësore. Në emër të prokurorisë së posaçme, më lejoni të ju përshëndes të gjithë dhe të vlerësoj si shumë të rëndësishëm këtë moment të paraqitjes së rekomandimeve të Këshillit të Ministrave në lidhje me prioritetet në luftën kundër kriminalitetit në vendin tonë. Duke vlerësuar rekomandimet që u paraqiten këtu nga Ministria e Drejtësisë, pra në emër të qeverisë, konstatoj që pjesa më e madhe e tyre janë objekti i punës së prokurorisë së posaçme, pothuajse gjitha. Kështu që në këtë aspekt dhe përgjegjësia jonë është edhe më e madhe për t'u përgjigjur me punë konkrete. Ndaj të njëjtin mendim me ato çfarë deklaroi prokurori i përgjithshëm deri tani në raport me mënyrën e organizimit të sistemit, në raport me mënyrën e funksionimit të prokurorëve apo të gjyqtarit në procesin penal. Megjithatë, pa zgjat më shumë këtë debat, do të fokusohem tek fakti që Prokuroria e Posaçme ka rreth 6 muaj që ka filluar aktivitetin, por që në fillimet e saj prioritetet kanë qenë ato që qeveria po prezanton sot. Pra, lufta kundër korrupsionit, krimit të organizuar, pastrimit produkteve të veprës penale, financimit të terrorizmit në nivel të organizuar, bashkëpunimi ndërkombëtar, hetimi pasuror, sekuestrimi dhe konfiskimi i pasurive që rrjedhin nga krimi. Kjo për vetë faktin sepse kompetencat e prokurorisë posaçme janë të përshëndruar në këtë fushë. Ne kemi pasur një aktivitet të gjerë në këtë periudhë me shumë ngarkesë, duke nisur në raport me numrin e punojësve që ne kemi në dispozicion. Unë mjafton t'ju them që për këtë 6 mujor në fjalë kemi pasur rreth 428 procedime penale në hetim. Së pari ju falenderoj për gjithë veprimtarinë, konsekuencën që keni pasur deri tani për të realizuar të drejtën tuaj të lishme minimale të domosdoshme që u është synuar në mënyrë flagrante. Duhet falenderoj të gjithë iniciatorët, në veçantë Greta Nelin, si iniciatore e parë e cila ka marrë iniciativën për ta zgjidhur në mënyrë të lishme këtë problem.
Ju kam sqaruar her pas here se vajtëm rreth një vit që bëjmë komunikimin zyrtar për këtë problem që është një ngërç tashmë të qartë për publikun, të qartë për çdo. Ajo që në fakultetin e ekonomisë mësoni, edhe kjo është pjesë e një mësimi që unë doja të nxjerrja një konkluzion. Asnjëherë në punët që do të shkoni, se tani jeni në fillimin e karrierës suaj, kartonat e diplomave patjetër që do t'i merrni, tashmë situata është e zgjidhur, do shkoj deri fundit, atje ku ngërshi tash është i qartë se çfarë është, por porosia që u jap. Në jetë, duke qenë se do jeni menaxher burimesh njerëzore, burimesh financiare, asnjëherë mos bëni kompromis me shkeljen e ligjit. Mund të duket e vogël në fillim. Po bë kompromisi i parë me shkeljen e ligjit, ai ju merr me vete. Ju bën rob të shkeljeve dhe pastaj nuk e ndalni dot. Edhe kjo praktik, unë jam përpjekur midis të tjerave për ta dhënë edhe këtë mesazh për ju dhe për institucionin që mëson gjithë të tjerët. Universiteti i Tiranës, pa dyshim, është më i miri, do mbetet më i miri, jemi në fazën që presim maturantët dhe në vend që maturantëve t'u tregojmë atë çfarë ka Universiteti i Tiranës, çfarë ka Fakulteti i Ekonomisë, ne japim publikut një shfaqje të deformuar, por që do marrë zgjidhje. Së dyti, ju falenderoj për konsekuencën. Pra pjesa e qëndrueshmërisë në zgjidhjen e problemit është një nga karakteristikat që duhet i ketë menaxheri. Asnjëherë mos bëni kompromis me të keqen dhe i shkoni deri në fund me konsekuencë zgjidhjes së problemit. Kështu që faleminderit të gjithë ju që jeni konsekuent dhe studentët do ta marrin këtë mesazh, ju që keni mbaruar dhe kam bindje që do keni karrierë të shkëlqyer dhe ata që janë student përsëri nëpërmjet këtij mesazhi të sotëm ne maturantëve do të japim përsëri ata që nuk po jepet drejt për ta parë. Për t'i thënë se ja kush janë studentët e Fakultetit të Ekonomisë, hajdeni këtu se këtu do shkoni përsëri në ambientet e punës më të përzgjedhura. Studentët tanë i kërkojnë të gjitha vendet e punës preferenciale në Shqipëri dhe jashtë. Tani, në lidhje me problemin, dy fjalë që kam sqaruar në të gjitha drejtimet. Tek faqja e fakultetit, jo pa qëllim kemi nxjerr tërë bazën ligjore dhe rregullimet ligjore të këtij procesi. Cili është problemi? Ka ndryshim të madh midis dy ligjeve. Ligji i mëparshëm që të bësh student, sipas ligjit të mëparshëm duhet që në bachelor vije nëpërmjet sistemit të maturës shtetërore. Nuk ishte fuqi fakulteti dhe universiteti. Me ligjin e mëparshëm, në master dhe doktoratur bësh student pasi listat i miratonte rektori. Pra, ky ishte status dhe nuk mund të quhesh student atëherë nëse listat nuk i miratonte rektori. Dhe këtë sqarim ne e kemi te faqja e fakultetit. Çfarë ka bërë ligjëri? Ligjëri i ka çuar kompetencat në bazë. Dhe thot, ato që ju kemi sqaruar, që në të gjitha ciklet e studimit, pranimet bëhen në fakultet, nga cilët për zgjedhjen e bëjnë departamentet, listat i miraton dekani. Pra në momentin që dekani ka miratuar listat, keni marrë statusin e studentit, i cili konfirmohet edhe me një element tjetër, që është agjencia shtetërore, qeshaja, që konfirmon me numrin e matrikullimit, kodin që ka secili. Ju të gjithë jeni edhe me kartat e studentit. Pra jeni pajisur, e keni shumë të qartë, që e keni edhe numrin e matrikullimit, edhe gjithçka tjetër. Kam dëgjuar këto ditë edhe elemente të tjerë që për mundësinë e interferimit të tjerëve student në studimet që keni bërë ju, sepse ata janë bërë prapaskena, intriga, janë futur. Tani ju jeni ekonomist dhe e kuptoni shumë mirë. A ka nevojë të futësh miq për të futur në fakultet, kur ne në master kuotat i kemi 1400, pranime jam 1100. Pra kush ka nevojë kur dera është e hapur të futet nga dritarja? Dhe ne çdo vit po të verifikoni kuotat me pranimet në master janë më të vogla se sa janë kuotat.
Pra edhe kjo mendësi e kohës së kaluar që duhet të futë se miq poshtë përpjekje të bësh student, ka rënë me praktikën e re ligjore. Unë kam mbetur problemi që me të drejtë, shqetësimi që më ka paraqitur Greta duke konsideruar fakultetin që është prindi. Dhe prindi ka detyrimin e parë për fëmijën të zgjidh problematikën, të jap rrugë. Dhe prindi për fëmijën bën gjithçka. Edhe ideja që prindi duhet që t'i përcjell listat. Atëherë, po ju sqaroj. Prindi ju do bëni prind. Vetë, dikush mund të jetë, prindi ka një detyrim. Do bëj të gjitha detyrat ndaj fëmijës, por duke ruajtur gjithmonë dinjitetin e fëmijës. Asnjëherë pa synuar dinjitetin e tij, të familjes, së emrit të fëmijës së vet. Edhe ne në këtë linjë do të ecim. Më vjen mirë që më konsideroni prind, kështu kam qenë dhe do të jem për studentët e Fakultetit të Ekonomisë. Këtu punë kam bërë si rektori i Universitetit të Tiranës, dhe Universiteti i Tiranës ka qenë dhe do të rikthehet në status që i ka pasur gjithë historinë e vet. Dhe problemi i kërkesave ka ardhur nga ju si student, nga qendresa qytetare, pardje më ka ardhur dhe nga një grup studentësh, përsëri e njëjta kërkesë. Listat, zoti dekan, se i vetmi argument që ka mbetur tani te mos firmosja e kartonave të diplomave është që nes na kanë ardhur listat. Ndërkohë ju e dini që 19 prej tyre i ka firmosur. Pra në ato lista që janë 19 i ka firmosur dhe kjo nuk ka nevojë për komente shumë, kushdo e kupton. Kjo situatë e përzgjedhjes së firmosjes së disave dhe jo të tjerave është një anormalitet, por nuk është i vetmi. Ju bëj me dije që të gjitha fakultetet e Universitetit të Tiranës kanë pafirmosur diplomat e doktoraturës. Ka një vit që i përcjellin për firmë dhe rektori nuk e ushtron detyrën për të firmosur. Pra, në lidhje me firmosjet e diplomave ka një situatë problematike të përgjithshme, situatë që me ndikimin tuaj unë besoj që do zgjidhet. Prandaj dua t'ju falenderoj përzemërsisht. Atëherë, çfarë do bëjmë me listat? Unë sot do të lexoj përgjigjen e fundit që kam bërë rektorit dhe kam këtu me vete të gjitha listat që i kanë shkuar dhe njerë. Ju lutem, janë listat të gjitha për 1034 student ku jeni ju, që i kanë shkuar në shkurt rektorit, do t'ja riqoj përsëri sot. Po si do t'ja riqoj? Do t'ja dërgoj që të mos ketë asnjë lloj komenti kam apo si kam me ju. Do t'i fus në zarf në pranin tuaj, do lexoj shkresën përcjellëse që i kam bërë rektorit dhe do kërkoj tani këtë fazën e parë, nëse u thot dikush tjetër që si kemi listat, t'ja çoni në protokoll, t'i dorëzoni listat. Kjo zarfi nuk hapet, sepse listat janë me emra mbi emra, pra janë i keni të gjithë. Jo, pa numër matrikull. Pa numër, ja. Janë të gjitha të dhënat për që pretendon rektori që nuk janë tek unë. Këto janë atje. Tani, për ta konfirmuar këtë që janë, unë po huaja prap, po ju lexoj shkresën përcjellëse që i kam bërë. Atëre, lënda është, kërkohet urgjentisht në shkrimi i diplomave të studentit të Fakultetit të Ekonomisë. Drejtuar zotit Minur Koni, për djeni, Greta Neli, Ines Mulellari, përfaqësues të studentëve që kemi pas korrespondencë përkatëse. Në vazhdim të korrespondencës, pothuajse një vjeçare për problematikën e mësipërme, rikërkoi në mënyrë urgjente të përmbushni detyrimin ligjor për nënshkrimin e diplomave të studentëve të Fakultetit të Ekonomisë të UTS. Pa dashur të hyj në interpretime të qëndrimeve që keni mbajtur në lidhje me nënshkrimin e diplomave, ju vën në dukje se asnjë justifikim në thonjza i krijuar nga ju nuk ju legjitimon të mos përmbushni detyrimin ligjor ndaj studentëve të Fakultetit të Ekonomisë. Kërkesa juaj për të dërguar listat e studentëve është më tepër një alibi dhe mënyra juaja për të çorientuar opinionin publik, pasi këto lista i dispononi që nga data 25 shkurt të dërguara me shkresën numër aq e kaq. Në këtë rast ju rikujtoj dhe shkresën e Ministrisë së Arsimit
me numrin përkatës, e cila thotë, nga ana e qendrës së shërbimeve arsimore, janë pajisur me numra matrikullimi në respekt të plot të akteve ligjore dhe ligjore në fuqi, si dhe të drejtës së studentëve për të pajisur me këto numra. E drejt kjo që prevalon mbi çdo mosmarrëveshje apo procedurë e brendshme institucioneve të arsimit lartë. Për të menjanuar çdo spekullim të mëtejshëm, lidhur me pasjen nga ana juaj apo jo të listës studentëve, po ju ridërgoj këto lista, së bashku me komunikimin zyrtar të dërguar në muajin shkurt me shkresën e përsipër. Tani, në pranit të medias dhe tuaj, ma sill pak zarfin, pra shkresa përkatëse me listat, po futet në zarf. Profesor, po vin përfaqësia e Ministrisë së Arsimit për të parë këtë proces që ju po thëni, që ne të adresohemi pranë rektoratit edhe të kërkojmë zgjidhjen për situatën tonë sa më parë, sepse ne kemi pritur një vit dhe nuk mund të presim më. Tani, shkresa është e protokolluar, rektorati tutës dhe për të mos pasur kush dyshime janë dërguar apo jo, kjo po bëhet publike në pranit medias. Ju kërkoj që këtë shkresë ta merrni të shoqëruar, ta përcjellni tek rektorati UTES dhe do ju kërkoja të mos ikni pa marrë kartonat e firmës. Këtë do ta përcjellem së bashku me juve. Normalisht me një person që është figurë e fakultetit ekonomik dhe që nuk të përcjell atë shkresë. Tani, kjo shkresë do të mbahet nga ju dhe përcjellja pastaj, në qoftë se doni t'ju vi njëri, do vi një punojës i fakultetit me regjistrin që mban regjistrin e marrjes në dorëzim për protokollin, do ju shoqëroj dhe këtë do ta dorëzoni ju. Shkresa është zyrtare, ai do të vijë sepse nuk mund të hapet se janë emra dhe mbiemra, është brenda ligjit të ruajtjes së të dhënave personale, nuk mund të hapet, prandaj do ju lutesha siç jeni, nëse media do t'ju shoqëroj të përcjellni në rektorat dhe të kërkoni zgjidhje urgjente të problemit sot maksimalisht. Ju më siguroni që unë po flas në studentë. Kjo shkresë jep zgjidhjen përfundimtare të problematikës tonë, sepse ne kemi parë interpretimet ligjore, rektorati është ka folur sot edhe ndaj kërkesës tonë dhe mban të njëjtin qëndrim, pa përcjelljen e këtyre listave emrore me të dhënat tona të regjistrimit për matrikullim, nuk firmoset ky karton diplome. Tani kjo më siguron mua si studente që unë marr kartonin tim të diplomës. Unë ju siguroj si titullar i Fakultetit Ekonomisë në realizimin e përgjegjësive institucionale që nuk e kam realizuar tani, kam gjithkohës, kam qenë konsekuent dhe ju kam thënë edhe një sjarim tjetër që ka dashur të interpretohet. Kush i prodhon diplomat? Ligji i ri, edhe këtu është problemi i ligjit të ri me ligjin e vjetër. Me ligjin e vjetër, pasi firmoste rektori, bëheshin procedurat e prodhimit, sepse rektori atëherë ishte autoriteti i vetëm për gjithçka, edhe për financa dhe për anën akademike. Tani i ka të ndarë si kudo në botë ligji. Problemet administrative financiare ka tjetër titullar, problemet akademike ka tjetër titullar. Dhe për shtypjen e diplomave, se ku shtypen nuk janë punë e botës akademike. Këto janë marrë administratorët, i kanë shtypur në përgjegjësinë përkatëse të ruajtjes së sekretit çdo diplome, të numrave përkatës, që janë problemet e tyre siç janë bërë çdo vit. Kështu që të nderuar student, ju falenderoj. Ju falenderoj dhe kërkoj, do nga ana jon u them që alibia e ngritur që si kam listat shkojnë sot. Mund të ngrej alibi tjetër, të çfarëdo lloji. Duhet ta kërkoni sepse ka zgjidhje problemi. Pas fakulteteve janë institucionet e tjera që japin zgjidhje. Pra, punojësi i fakultetit bashkë me zarfat të tjerë, por këtë zarf do ta keni ju, me librin e dorëzimit të materialeve do ju shoqëroj që të dorëzoni në rektorat listat. Dhe kam bindje që rezistencës suaj të ligjshme nuk ka palishmëri që do t'i rezistoj.
Leta ju falenderoj, Elion ju falenderoj, dhe do të kërkoja t'i merrni këto lista dhe t'i përcjellni këta. A jepni 5 minuta kohë të vi përfaqësia e Ministrisë së Arsimit në këtë takim për të përmbyllur dhe për të aprovuar ligjmërinë e gjithë procesit që ne do kryejmë sot. Do shkoni te ministria tani? Do vinë përfaqësues të ministrisë. Po vinë përfaqësues të ministrisë, po vjen pranë ambientit ku ne ndodhemi. Mirë, kur të vjen, sa ta mund të rrugës, dërim. Jo, po presim janë 1 minutë larg. Po. Pra, edhe një herë Që të mbykëqyrë të gjithë procesin. shumë bukur. Atëre kjo do të jetë me bukura. Pra keni parasysh edhe një gjë, sipas ligjit. Sipas ligjit ka një institucion që verifikon legitimitetit e veprimeve të strukturave të arsimit. Dhe është Ministria e Arsimit. Ministria e Arsimit në nenin 7 të ligjit ka detyrë të verifikojë zbatimin e legjislacionit. Pra, tashmë që ata janë shprehur dhe ne po i përcjellim listat në rektorat, nën kujdesin e tyre Greta, unë do ju sugjeroja që bashkë me ta të vinë dhe ata të rektorati dhe ta ndiqni mbylljen e këtij procesi. Ne po presim që të vinë, ato e kanë shumë të domosdoshme që të kenë një fjalë në prezencën tuaj për ligjërinë e këtij procesi. Tani jo, pritja e tyre këtu ne me ju, unë si dekan dhe si fakultet me përgjegjësat e departamenteve e dha mesazhin. Pra, atë që kërkoj po ja uriçojmë, përfaqësuesit e ministrisë tani keni në dispozicion, ata janë shprehur zyrtarisht, do rishprehem prapë, do shkoj rektorat bashkë me ju, erdhën përfaqësuesit e ministrisë. Kanë ardhur? Jo, ende po vinë. Po mirë, tash se nuk mund të rim të presim përfaqësues. Jo, ato po vinë, neve kemi shumë të domosdoshme ta ligjërijmë këtë proces që ne do kryejmë tani. Po pra, atëre po ju bëj këtë sugjerim. Vinë përfaqësuesit e ministrisë, i komunikohet çfarë është bërë dhe ata të vinë bashkë me ju të shkojnë rektorat. Por se nuk do prisni ju zotë dekan përderisa është edhe Jo, unë pres, po tash të rim kështu, duke pritur që mund të vinë pas 5 minutës, 10 minutës, nuk është për të mirën e studentëve Po dhe janë drejtuar si prind. Është një kërkesë për ditën e sotme që të zgjidhet, ndoshta edhe përfaqësia e Ministrisë së Arsimit. Absolutisht nuk ka asnjë lloj problemi nuk e dim se sa do rim kështu. Ato kanë pritur një vit, thoshta 5 minuta Jo, ja deri. tjetër me edhe 3 vjet, në për ata jemi, nuk ka nevojë të bëni komente nga këto gjë. 1 vit e 2 vjet. Ne dim dhe ne kemi dhënë zgjidhje që në fillim, sepse kështu ka qenë me studentët e bachelorit, i mbajti peng, i firmosi pasaj. Kështu që është situatë korrekte. Mirë, atë po të dalë ku të vinë ata të ministrisë, po futem bashkë. Mirë? Po ku janë? I keni njoftuar? Mirë, lare. Në momentin që vinë, ju prisni këtu, ne do rifutemi bashkë. Njëkohësisht dokumentacioni i seancës është i shpërndarë në sistemin elektronik të votimit në sallë. Lidhur me votimin do të njëjtat e njëjta procedurë si herët e kaluar. Filloj me çështjet. Po. E mora vesh zoti Murrizi.